I përshëndet kalimtare tani se po lëviz me makinë. Kryetari komunës së Prizrenit Mytahir Askuka me veturë civile është nisur për të inspektuar një projekt në Lubinjë të epërme, kur më rrinë tek vendi më njëherë për vishet punës. Për këtë që shënë letër i kërkon llogarin mbikëqyrësit të projektit për turizmin e kësaj zone. Është pritur puni nëntorit me përfundim pjesën e rrugës. Më pas flet për rëndësinë që ka ky investim në vlerë prej 100.000 eurove. Të ishini në mëndën këtë vend, kjo do të regulohet, po po ashtu edhe rruga deri më tani është hapur për vetura, më përpara ka qenë më problematike, do të regulohen disa mure mbrojtëse ku ka pasur probleme edhe do të bëhet një shtek presje. Askuka beson se puna ati e mirë si kryetar komune do t'i shpërblehet edhe me 4 vitet e tjera. Unë mendoj që do të vazhdojmë edhe 4 vite. Bile disa vota i siguroj edhe nga banorët boshnjak të kësaj zone. Si dobro? Si zdravdo? Za tebe li da glasamo, svi? Vot për kryetar të Prizrenit është duke kërkuar edhe Shaqir Tota i Partisë Demokratike të Kosovës, i cili doli të martën në qendër të qytetit për të shpalosur një projekt prej 17 milion eurosh. Bëhet fjalë për një projekt të deblokimit të fytit të ngushtë dhe ndërtimin e nënkalimit, kurse pjesa tjetër e projektit është ndërtimi i një parkingu nën toksor me minus 3 kate, që do t'i përfshin diku afërsisht 650 deri 700 parkingje. Këtë që ka po thot Shaqa me vëmendje, po e dëgjon kolegu i ti kryetari i rikonfirmuar i Ferizajt Agimaliu dhe ish ministri kulturës Kujtim Gashi. Bilaliu për diçka është i sigurt. Padyshim se do jeni edhe kryetar i ardhshëm i kryeqytetit historik të Prizrenit. Por Totaj nuk po i le asgjë rastit, ai po diskuton mundësitë e koalicioneve. Totaj dhe Askuka do të përballen edhe një herë në balotazh për të parën e Prizrenit, i cili do të mbahet me 14 nëntor.